Qeveria ka miratuar vendimin ku parashikon se punonjësit e administratës publike që dhurojnë gjak do të mund të përfitojnë 2 ditë pushim të paguara dhe për ata që dhurojnë 3 herë në vit, shpërblimi shtetëror do të jetë edhe më i majm. Nga ana tjetër, për ata dhurues që do t'jenë pjesë e rjetit të dhuruesve, të cilët do të dhurojnë gjakun minimalisht 3 herë në vit, do të kenë mundësi gjithashtu që sipas një kalendari të përcaktuar nga ministritë respektive, Ministria e Brendshme, Ministria e Mbrojtjes, të kenë mundësi pra që të mundet të pushojnë në shtëpitë e pushimit të ministrive pra respektive 7 ditë. Pjesë e akteve të miratuara nga Këshilli i Ministrave ishin edhe ato për bujqësinë, ku ministra Frida Kripsa njoftoi për subvencionimin që ekzekutivi do të japë për kultivuesit e grurit në Shqipëri. Grur gjithsesi, duke parë dhe fenomenet në botë, duke parë edhe ndërprerjen e zinxhirit të furnizimit për të rritur pavarësinë tonë ushqimore në aspektin e prodhimit të grurit, kemi menduar të fusim një mas të posaçme ku për fermerët që prodhojnë mbi 1 hektar grur, do të kenë mundësinë të marrin mbështetje rreth 30.000 lekë për hektar të reja këto. Një tjetër vendim i rëndësishëm ishte edhe ai ratifikimi të marrëveshjes për antarësimin e Shqipërisë në mekanizmin e mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian.